demokracinë. Partia Socialiste nuk kërkoi revansh, por kërkoi shtet të drejtës. Partia Socialiste doli nga një opozit ku kthimi i saj në krye të vendit u bë njëkohësisht në të njëjtat ditë me daljen e liderit të saj nga burgu. Nga burgu ku u mbajt padrejtisht dhe ku u fut politikisht. Por në asnjë moment nuk lat kuptohej ai vet dhe pastaj gjithë lidershipi i partisë ndonjë qëllim për t'u hakmarr duke futur në burg burgosin e vet. Po përkundrazi nisi një rrugë shumë të vështirë, më të vështirë, për të krijuar kushtet që burgosjet politike të mos përsëriteshin më kurrë në Shqipëri. Dhe nëse do të kishte drejtësi, drejtësinë ta bënte drejtësia, jo ta bënte politika. Kjo është një rrugë që bashkon Partinë Socialiste me aspiratat e shqiptarëve, të cilat janë të lidhura me Europën dhe Shqipërinë Europiane. Dhe kjo e bën Partinë Socialiste natyrshëm të vetmen forcë europianizuese të këtij vendi.